Në të to vujrat e zeza ato të anvisërive, fabrikave, industrisë, derë në lumej. Kjo dukurie dëmshme për ambientin dhe shëndetin e qytetarve e zgjat një kote gjatë, pasi që të tova nuk ka filter stacion për trajtimin e këtyre ujrave. Një projekti këtil është inëcuar në vitin 2012, por që prej atëhere deri më tani nuk është bërë as një hapë konkret. Kështu, shumica e zonave urbane në vend nuk kanë infrastrukturë komunale për trajtimin e ujrave të zeza. Këto e pohon dhe drejtor inspektoriatit ambientit jetësor, Hisen Gjemajli. Për fatë keqë ashtu është, dhe më thonë, të tova, përgjisi edhe po logë, dhe më thonë, ka, ka ka munges të trajtimit të ujrave të zeza, stacioneve të filtrimit dhe për fatin tonë të keqë në gjitha këto ujrat uh, zeza, si ti qojmë, janë derdhur në si e tokës, në rrjedhat uj, ujore, në për, uh, përrenjë, në lumin shkumbin, dhe të gjitha këto kënë përfëndu në lumin vërdar dhe janë derdhur edhe në detin e gjithë, ku derdhe lumin vërdar. Së so fund me Ministri Ambientit Jetsor dhe Planifikimit Hapsinor ka bërë një studim të cilin e ka prezentuar para banorve të tetovës, lidhur me ndërtimin dhe rekonstruimin e kolektorit dhe sistemi të kanalizimit, si dhe ndërtimi impjantit për trajtimin e ujrave të zez në tetov. Ekspertët vlerësojnë se ndërtimi këti impjanti të të kënë dikim pozitiv, sepse të të trajtojnë ujrat e zeza dhe të dëmshme që deri më tani nuk janë trajtuar. Ujrat e zeza që do të ujrat e zeza dhe të dëmshme që deri më tani nuk janë trajtuar kujtohen prej tyre 85% pritet të jenë nga anvisrit nga dhe 15 nga fabrikat. është me rëndësi të theksojt se ujra që vinë nga industria duhet të ke një trajtim para prak para se fabrikat të lëshojnë në rjetin e kanalizimit. Procesi vlerësimit të ndikimit të mjedisit për kolektorin e tetovës, impiantit për trajtimin e ujrave të zeza është një procedurë e detyrueshme në procesin e marjes lejes e lejes të ndërtimit, rolit të cilit është të vlerësoj ndikimin në mjedis dhe zbatimi i projektit dhe t dhe parashikoj masat e duhura për parandalimin dhe kontrolin e ndikimeve me qëllim të arritjes në nivelit të lartë të mbrojtjes së mjedisit, tha Marian Mihailov, ekspert. Ndërtimi i implantit për trajtimin e ujrave të zezë në Tetov parashihet që të fillojë të ndërtohet në gjysmë vjetorin e parë të këtij viti, pasi që të sigurohen të gjitha lejet adekuate. Ky implant që do të ndërtohet në afërsi të fshatit Falisht do të përfshijë qytetin e Tetovës dhe vend Poroj, Xhepçisht, Reçitse Madhe, Reçitse Vogël dhe fshatin Falisht. Mjetet nga fondet ndërkomtare, por edhe nëse filojt këtë vit të ndërtohet, nuk dhjetë se sa do të zgjasë.